Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot për ju do ndoj një recetë të veçantë tradicionale se si të përgatisim boz. Boza është një pije shumë e vjetër, tradicionale e cila është e përhapur shumë në Ballkan. Ajo ka një shije të thartë dhe është në pamje pak më e trashë. Përbërësit kryesor që e përbëjnë në këtë pije është milli i kollomojt. Filloj me përgatitje. Në fillim marim një moje buke të freskët, kështu 20 gramshe, dhe atë e dajmë në 2 pjesë. Me njërën pjesë përgatisim bozën. Mojen e bukës e hedhim në një enë. Në të shtojmë 100 ml ujë, përzi mirë dhe më pas shtojmë 3 lugë gjelle me sheqer. Pasi që përzi mirë mojën e bukës, sheqerin dhe ujen, në të shtojmë dhe 3 lugë të gjelës me mill të kollomojt. Përzi mirë dhe më pas i shtojmë 2 lugë të gjelës me kosë. Pasi të gjithë përbërësit të jenë bërë një mos, marim një foli najloni dhe mbulojmë enën dhe lajmë për 24 orë në ambient rrëdhome të qëndrojë. Tash marim një enë më të thellë dhe në të shtojmë 3 litra ujë të ftoft. Tek uji shtojmë 400 gram mill të kollomojt dhe e përzi mirë masën. Pasi ta përzim mirë masën, mbulojmë tenxherën me kapak dhe e lajmë në ambient dhome të qëndroj për 24 orë. Pas 24 orëve, marim tenxherën në të cilën kemi shtuar ujin dhe millin e kollomojt dhe e zim në temperaturë mesatare gjerisa ajo fillon të vloj duke e përzirë vazhdimisht. Masa gjatë zirjes fillon të troshët, kur ajo të vloj, ne e zim dhe 10 minuta në temperaturë të ullët duke e përzirë vazhdimisht dhe më pas e largojmë nga zjarri që të ftohet për 3 orë. Kur çulli të jetë ftohur, atë e përzi mirë, për arsye sepse ai tash është më i trosh që të bëhet më i lëngshëm. Kur çullin ta përzi mirë, atëherë ja shtoj majën e bukës dhe përsëri e përzi mirë për arsye që maja e bukës të depërtoj në për të gjithë tenxherën. Tash tenxherën e mbuloj me një foli najloni dhe e lajmë për 24 orë në ambient dhome.
Dhe më pas morim një shkop druri dhe shpojmë folin, për arsye se tash boza fillon të fermentohet. Pas 24 orëve largojmë folin dhe i shtojmë në tenxhere dhe 2 litra ujë duke përzier mirë masën. Pasi që e kemi përzirë mirë bozën e përgaditur, atëherë morim një kullojse të imt dhe e kullojmë atë. Boza përvec se ka një shije shumë të mirë për konsumim, ajo ndimon në sistemin e tretjes, është mirë të konsumohet për gratë të cilët janë gjillënse dhe përmban disa vitamina. Pasi ta kulloj mirë bozën, atëherë asaj ja shtojmë sheqerin. Për këto masa mua mu ka ndoshur 700 gram sheqer. Gjithashtu ja shtoj dhe një vanil sheqer për aromë. E përzi mirë gjerisa të tretët sheqeri. Boza e përgaditur duhet të konsumohet brenda 2 ditëve, gjatë asaj dite të cilët përfundoni me përgaditjen e saj dhe të nesërmën. Bozën e përgaditur më pas e hedhni në përshishe. Më mirë do jetë që ta hedhni në shishe qelqi dhe më pas ta ruani në frigorifer për 2 ditë. Të gjithë ju të cilët do e përgaditni këtë bozë ju bëft mirë dhe jam e sigurt se nuk do të zhgënjeni. Mirë mbeqi deri në recetën e radhës.